Kryetari i Partisë së Demokratike Sali Berisha ka thirrur mbledhjen e kryesisë në cilën pritet diskutohen një sër çështjesh që nga protesta e 22 marsit deri te procesi zgjedhor brenda Partisë Demokratike. Që për rikthimin të Berishës në krye të partisë, ky është procesi i parë që Kryedemokrati zhvillon nën logon e Partisë Demokratike. Pasi 4 vite më parë, procesi zhvilluar nën siglën e Komisionit të Rithemelimit. Kryesia ka vendosur që procesi zgjedhor për krerët e degëve do të zhvillohet deri më 30 prill. Më 23 maj do të mbahen zgjedhjet për drejtuesin e ri të Partisë Demokratike, ndërsa më 6 qershor mblidhet kuvendi. Një nga pikat më të rëndësishme është ngritja e një grupi pune për ndryshime statutore, çështje që mund të hapë një debat të ri brenda selis blu. Ndryshimet mund të prekin edhe të ashtu quajturin Neni Basha, i cili parashikon se kryetari i partisë duhet largohet nga detyra nëse humb zgjedhjet parlamentare. Ndërkohë, pasi të përfundoj procesi zgjedhor në të gjitha degët, ndërsa në një pjesë prej tyre tashmë janë kryer, do të thirret edhe kuvendi kombëtar, i cili do të zgjedhë anëtarët e Këshillit Kombëtar. Këta të fundit do vlerësojnë anëtarët e rinj të kryesisë dhe kupolën drejtuese të Partisë Demokratike, përfshirë nën kryetar dhe sekretarin e përgjithshëm. Pritet të shihet se kujt do të besojnë këto posta, figurave të reja apo sërish të njëjtave personazhe besnik të Berishës. Ndërkohë në muajin maj përfundon dhe mandati i Sali Berishës në krye të Partisë Demokratike, çka do të thotë se do duhet të organizohen zgjedhjet edhe për drejtuesin e ri të kësaj force politike.